Organizimi koncertit humanitar për fondin humanitar për nevojat e komunitetit egjiptian në Kosovë, festën e 8 marsit dhe shënimin e 2 vjetorit të themelimit të Partisë Liberale Egjiptiane, mblodhi qindra bashkombas me vende të ndryshme të diasporës në Zvicër. Në këtë koncert u mblodhen rreth 6000 franga zvicrane, shumë kjo e cila do të përdoret për nevojat e komunitetit tonë. Deputeti Veton Berisha, i cili mori pjesë në këtë ngjarje, çmoi lart organizimin e një koncerti humanitar për mbledhjen e të hollave për komunitetin. Vetë fakti i shkuar jashtë edhe ekzistimit të degës së Partisë Liberale Egjiptiane në Zvicër tregon që egjiptianët janë në masë, në numër në masë të madhe në këtë shtet, dhe ne si përfaqësues të komunitetit egjiptian kishim obligim dhe kemi obligim patjetër që gjithnjët jemi afër komunitetit tonë atje. Në anën tjetër, patëm rastin që të shënohet si koncert humanitar dhe gjitha mjetet të tubuara në atë koncert do të dedikohen për rastet cilat vërtet ne çdo ditë ballafaqohemi, me rastet të sëmundjeve, me rastet të emergjencave të ndryshme, dhe do t'ju dedikohen komunitetit egjiptian dhe ashkali në shumicën e rasteve, në ato raste kur komisioni nga PLE do të vlerëson që këto është të nevojshme që të ndihmohet. Në anën tjetër, përpos pjesëmarrjes tonë në koncert, ne kishim rastin që takojmë shumë afarist, takojmë persona me vlera kulturore dhe artistike. Kemi bërë një vizitë e cila ka qenë një vizitë shumë e rëndësishme në ambasadën e Kosovës në Zvicër, në Bern, dhe atje takuam zotin Mustaf Xhemaili, i emëruar në pozitën e ambasadorit, i cili na priti, vërtet na tregoi interesim, na kushtoi një kohë jashtëzakonisht mirë, dhe ne bashkë me zotin Xhemaili kishim rastin që të tregojmë për nevojat e komunitetit egjiptian në diasporë, për bashkëpunimin e mes të komunitetit egjiptian dhe ambasadës atje, si dhe për çështjet e tjera të cilat kanë mundësi me qenë në interes të dy palve. Edhe zëvendës ministri Myrta i foli për rëndësinë që kishte kjo ngjarje kulturore me motive humanitare, ndërsa uroi që aktivitetet e tilla në mbështetje të komunitetit të jenë më të shpeshta, në mënyrë që përveç institucioneve dhe vendit, edhe nga diaspora të ndihmojnë komunitetin. Ky koncert ishte organizuar me iniciativën e kryetarit të degës Partisë Liberale Egjiptiane në Zvicër, zotit Bajazit Ajizaj, sekretarit zotit Mërcel Dolci, si dhe nën kryetarit të degës Partisë Liberale Egjiptiane në diaspor, zotit Qel Neziraj. Në këtë koncert morën pjesë një numëri i madh i këngëtarëve të estradës tonë egjiptiane, të cilët shfrytëzoi rastin që të përgëzoi dhe të falenderoi për arsye se përkundër angazhimeve të tyre ata gjetën rastin që të performojnë për komunitetin tonë egjiptian. Në këtë koncert humanitar ishin të bua një shumë e caktuar të hollave rreth 6000 euro, të cilat të holla u depozituar në fondin e zhvillimit të komunitetit egjiptian, fond i cili është themeluar e nkas për këtë komunitet dhe i cili du të shfrytëzohet për qëllimet të caktuara dhe në vend të caktuar. Po kështë me qenë mirë që edhe në vazhdimësi të organizojmë koncertet e tila, sepse zakonisht kemi pasë me organizimi koncertet e tila, zakonisht edhe pse në ashtë aflite se nuk është qashtje e partijake, por një qashtje e cila shkon në ubit komunitet gjyptan, mendoj që është rrugës që ne të organizojmë dhe të jemë në vazhdimësi të organizimit e këtyre formët të koncertet në mënyrë që këj komunitet zakonisht të jetë afër ndihmës të tyre dhe plotësimit të nëve, sepse ky komunitet që na e dim që gjenet në kushte vështira socio-ekonomike. Unë i falimderoj gjithë bashkëmbëzit tanë diasporë për organizimin e këtyre koncerteve dhe formave tjera në mënyrë që ata keshin entuziazm dhe keshin vullnet që gjithmonë të mbështesin dhe të nevojnë komunitetin tonë egjiptian. Mbështetja komunitetit egjiptian është e mirë se ardhur, prandaj inkuajrohen aktivitetet të tilla, vlerësuan përfaqësuesit e komunitetit nga Kosova, ndërsa pjesëtarët e komunitetit në diaspor thanë se do të vazhdojnë të organizojnë aktivitetet e ngjashme.